Ja, ku jemi sërish bashkë të dëruar shikues, tani gati për të zhvilluar bisedën që ju kemi paralajmëruar edhe në fillim të emisionit. Do të flasim për afaristin shqiptar i cili ka më shumë se 2 dekada që jeton në Japoni, në Tokyo, dhe gjithashtu është gjithkohës në lëvizje, pasi që është shpesh e kemi prezente edhe në vendin tonë dhe sigurisht në një vizitë e tij të shkurtër në Kosovë e pranoi ftesën tonë për të qenë në studio. Faleminderit shumë që jeni me ne, Miki Haxhi Islami. Kënaqësi, faleminderit për ftesën. Faleminderit. Unë e di që gjatë kemi pak minuta ndoshta që me i përmbledh gjithë jetën tonë kështu në përgjithësi, po ne jemi të nderuar që jeni pjesë e emisionit tonë. E dashëm fillim para se të hynim në emision që kemi mërgat gjithandej. Kemi në Shtetet Bashkuara, në Evropë, po me të vërtet kur ajo me shku në një vend si që është Japonia. Po na tregoni fillimisht historinë tuaj, si u bë që të shkoni edhe të jetoni atje. Po, në vitin 1989, në përkësimin e situatës në Kosovë, unë në vendosa ta lëshoj Kosovën, po fillimisht nuk disha ku do të vendosim. Fillova të bëjt dësa eksperimente nëse mund të thëm ashtu. U vendosa njerë në Austri, pastaj në Zvicër, pastaj në Gjermani, në Holland, po prej Hollandës dola në Londër. Ku edhe më pëlqej shumë. Edhe aty u vendosa, edhe fillova të jetoj, fillova të punoj, një ndër punë që i kum kry aty, kryesorja punë që i kum kry, ka qenë patë në shmeria, edhe pësone me background jom teknikit dhëmbë dhe stomatologi kum qenë, po në patë në shmeria jom zhvit vitin 92, dhe më thonë 2-3 vite më avon, sigurisht se si çdo shqiptar tjetër jemi marrë me punë gastronomis deri sa jemi stabilizu pak më shumë. Edhe biznesin që e kom odhesh, ka pas sukses te për të malë, se ka qenë edhe koha ma mirë nështë në Britaninë ma dhe vitet 90 asaj përket patën shpëris. Aty pas ta ju specializova në gjutjen e qiragjive nga Japonia, shkaku që ishin më të miret, e ajo u kërkake, edhe dikurët, ndoshta disa qindra japonezi kemi pas në përshtëpit tona, një ndërto që dhe në dhe bashortja ime, kështë që e kom një shfridzu situatën maksimalisht. Do të për pos biznesit aty e ke gjetë edhe dashurinë e jetës, apo? Absolutisht. Në sigurisht se e nisë në bisedën edhe koncentrua me fillim të kustimet edhe të këshvendosja, por nëse i këthejemi disa vite më përpara, gjatësim pak për pëmirin të ndë, qëfare ka karakterizuar pëmirin e Miki Haxhi Islamit? Gjanat më të bukra që më kujtohen nga pëmiria është se e pa mundëm kemi qenë kreativ. Jashtë zakonisht. Ne kemi bo shfaqe teatrale, që i 7-8 vjeqarë, 10 vjeqarë, dhe plus i printojshim biletat, mi shqit, për vizitorat ashtë. To gjona më kujtonë shumë, tani pas tajnë mungeste, sa teknologjia këtë ndrysha, mbaj mend për shemull, bëjshim si një kinoprojektor, edhe i prejshim gjitha to farë stripa, to farë karakterit animuara, edhe i prejshim me zhilete, i kapshim disa far kartona, vëshim projektorin duke fut baterin mrapa dhe shfaqe. Rap me bileta. Do më thonë gjithmonë kreativiteti si me kriju diqka. Pa bileta s'ka pas shfaqe. Jo, edhe gjithmonë kemi pas spektatori, interesant. Kjo ka qenë një pjesë tjetër, dhe pjesa tjetër është muzikë, se me muzikë më marë dhe plus më kanë qëllu kretë aty, ku ishi qka do që i kom pas, këtë kanë qenë muzikanta. Jeni nga Peja? Nga Peja, nanë në Gjakovës, po në moshën 14 vjeqare, në basë përfundimit e shkollës filore, jemi shpëngullë në Prishtinë, edhe në dëmë thonë ato vitet kryesore tjetës time i kumë kalunë në Prishtinë. Qatë mungojnë, ose qatë mungojnë ato vitet, sepse, e themi, mosha 14 vjeqare është një mosh ku je mjaftushëm i formumë për me i ditë me i bodalimet prej një vendi, një vendi tjetër. Kur erdhe në Prishtinë, të mori mali për pejën, të mungojnë dhe pejat, qatë mungojnë dhe ma shumë? Jashtë zakonisht ka qenë vështirë. Sepse di që sidomos për Peja është një lidhje madhe. Krejt njësë më dukshin ndryshe. Gjithka më dukshin ndryshe. Po, ndoshtë që adhe shushnia fillimisht nuk rash në shushin në duhur, e ato viti parë dhe i dytë ka qenë mjahti të njëshur. A ka pasur lokalizëm në ato vite? Ka pasur. A je pranu letë në Prishtinë të i Pejës? Jam pranu, se kom qenë ndoshta pak më ndryshe, po, si dhe që është në bas vitin e tretë,
rosh në rrethin, tim edhe nga aty mos më kanë ndërmend për peq, mos më lënohen pejontash, po në përgjithësi, domethënë ajo ka qenë fillimi i jetës ime në Prishtinë. E vizitoni sot? Pe kur vini në Kosovë, sa vini shpesh në Kosovë? Ma tepër i vizitoj Varrezat, se kam ata të dashur të mi që kanë ndruar jetë, kryesisht shkoj aty, se problemi me pej edhe në Gjakovë që nëse fillon shkon te njoni, pastaj tjetri i dërrohet edhe ja kështu më, son në zinxhir. Mirë, mirë, si është është pyetje shumë e mirë për fëmijërim, besoj që edhe nostalgjia është më e mirë aty ku janë rënjet edhe gjithmonë. Absolutisht. Tu vet gjithmonë që aty ku fillohet edhe aty përfundohet, kështu që kjo ka kjo është shumë gjë e mirë, po flasim pak për bashkëshortën. E përmendet që jeni takuar aty. Edhe për pos punës, se përmende që keni gjetë edhe dashurin e jetës, një zonjë nga Japonia, apo? Si u bë puna kështu që të jeni bashk? Japonezë në përgjithësi janë shumë të sjellshëm. Edhe unë duke u specializuar në japonez, në më thonë e kisha qëllimi se kemi dikur rreth 1750 qirëgji kemi pas, edhe automatikisht si ishisha në japonez, ka qenë një prioritet që ja kom dhënë, se kam pas 4 atributet mira. Pastërtin, jo ankesa, qiran me ko, faktikisht gjithat mira që ka i kërkon një pronar. Edhe, po kjo bashkëshortja ime, disi gjithmonë ka qenë shumë ndihmuese. Ka ndodhë se japonez gjuhë të huja i flasin shumë dobët. Edhe kure kom pas një klient ka qëllu ndoshtë ndër një banes tjetër, në shtëpinë e njetë ku ka banu e shoqja ime tani, edhe ajo gjithmonë e gatshme me mdimu, me përkthy, qka dhe që ke ka qenë fillimi asaj. Po edhe unë pas taj, jo si me shpërbly, vendosa të shadi du me të marrë një darë, kjo qërtë që ke ka qenë fillimi. Shpërblimin matë mirë, e pas kjo. Absolutisht, kjo ka qenë fillimi. Me gjithatë, përpara se të kalim të kjeta në Japoni, ti e përmende edhe një rrugëtim tjetër që ke pas në disa vendet të Evropës. Ne po flasim për fund vitet e 80-ta, fillimet e 90-ta dhe sot kur shkon si një person i formuar dhe sigurisht me bagazh. Cilat janë dallimet e Evropës dhe njerëzve të asaj kohe dhe sot ka dallim? Pse nuk e qete vetën në këto vende që i përmende Holanda, Gjermania, ku ishe tjetër? Qëka të pengon? Ngrotësia. Thjesht nuk kom pak ngrositë një. Duke që edhe sa të ankohen për këtë shka? Absolutisht, isha pak ma heret sot duke bisedu me një përsomi një mik, edhe të njëtë atë gjoj, tha. Po është me të vërtet që nuk i di. Une, ndoshta me mentalitet prej femiris, kom qenë me Amerikën. E kom pas këtë pjesë time tjetës. Po, pëso ndala në Londër, nuk vazhdova ma të tjo është se Londra mu do kësi një mesi artë. Asë Amerikë jo e vrashtë, po asë Evropë jo... Edhe ashtë të thua që është Londra, ashtë një mes. Edhe ashtë të është. Edhe mos flasë për kosmopolitan, një qytet jeshtë zakonisht i begatëshëm saj për ketë kulturave të ndryshme. Pa tjetar. Edhe tjeshtë, Londra ke. Po dalimi me të vërtet është i madhë, mes Britanisë madhë dhe shteteve evropiane. Mirë, sa... Si o ambientove në Japoni? Japonia thua që është një vend që me dëvërtet ka punëtor shumë zeltëshëm, ka shumë punë, është vend që është zhvillu shumë, sidomos këto viteve të fundit, gjë që është lider në shumicën tashmë të gjërave që ne sot i kemi edhe këtu në Evropë. Një vend nga i cilin duhet mësohet, apo jo? Pa tjetër, edhe është shambull për të mirë gjithmonë. Shkove si pas martesës, apo shkove më herët e petërinit? Dikoj gruja këtu që me shku një Japoni? Ndrejt me thonë jo. Faktikisht se une isha aqë mirë i sistematizum në jetë, viteve 90 në atë kokur shqiptarët, përgjësi kam pas pakës, kanë kalu në përkohrat e fështira, se jo refugjate, jo gjitha gjanat, une kom pas në shtangritin matë madhe në atë periud. Po, befasi ka qenë përgjith. Kur i shpreha dëshiren nga dishmerin që me shku në Japoni. Po arsia pse atje thjesht... Kur për gjithë flatë për shoqërin, për familjen, për gjithë ata që... Po thjesht, për në shoqë është një vajzë e hasretit. Edhe ne i kemi një djallë edhe i hasretit. Edhe të isha barëm me një antë të takzoj njëtën familjare. Nana ime kishte familjet madhe, plot djemë, plot mbesa, plot njëpë. Edhe kjo ishte ajo farë...
arsyeja kryesore. Po arsyeja tjetër ka qenë faktikisht produktet me cilat merrem sot. Se çdo 6 muaj para se të vendosen në Tokyo, çdo 6 muaj nga viti 98 jemi shkuar në Japoni, edhe rrash ndo far produkte shumë interesante me ngroje, ftofje, do far lloj fashave. Që si kom pa askund, dhe s'kan qenë askund në botë ndoshta, se e kanë marrë ma tepër si kulturë e tyre. Edhe mu me njerë lidhja me backgroundin tem nga mjekësia, farmakologjinë e kom pas pak si pik dopt, teknologjia transdermale orë duko zhvillu me të madhe, nanoteknologjia po ashtu, a thash kjo ndoshta... Edhe potencialin. Edhe, sigurisht. Edhe on, ata fol për ngroje, për ftofje, unë me njerë efektet, po më ndoj beneficionet, përfitimet medicinale, edhe fillova mi studiu. Edhe vendosa thash, nëse e bëj sfidën e radhës, do të jenë këto produkte. Për cilën morë, se më ndërës, po sjellni një rrëfim shumë të mirë, zëse të regon, se si njerë ju nuk do të thotë që është vetëm në një profesion, e pastaj nuk e ndron profesionin, gjë që tashmë është bërë shumë mod, për shkak jo mod, po edhe nevojë që personi e ndin nevojën që më ndryshu, gjë që sjell benefite. Në cilën moshë keni shkuar në Japoni? Jo më vendosë, më mendon, apo jo shumë në përgjizit. Kur ki fillu me bokët biznes, me fasha, edhe me jetuatje. Gjithmonë e kom pasë sakun që para 20-ave, filloj me një gjatre. Me një gjatre, për atë... Do më thonë, kur jam shku në Japoni, kom qenë në 38 vjeqarë. Bashka qenë aty kufini. Pra dhe 2 vite e mjaftu në Japoni, që me marë vetën edhe me njësë një kapitull të rritë jetës të ndë. Ti vetëm me ki pasë marën vetën, po që ki fillu me diçka 3. Unë e si e më shku, kom fillu me diçka 3, faktikisht si kom brije, kemi kriju kompanin, edhe fatmirësisht kom pasë në ndim, që do mos nga pjesa vjerit, edhe lidje pas lidje, ram kontakt me inventor të aty në produkteve, që unë e dojshë më marë, e sigurisht e që më kanë ndimu, se me atat njëtë sot dhe ndë punoj, do më thonë informatat na që kemi një horin që kemi për produkte, se sot ka plot prodhus tjerë produkte dhe njashme, po ne jemi ndryshe. E kjo është ajo që... Kemi një foto që po e shuajme dhe po më tërhek vë mendjen, është foto familjare, apo jo? Po, kjo është, kur djali i kam bush 20 vjetë, është traditë të në. Moshën 5 vjeqare bëhen, familjet vishën me veshje tradicionale dhe gjithashtu është moshën 20 vjeqare. Kjo është 20 vjeqare. Si quhet djali? Len. Len. Len për me lind, gegnisht. I din dy gjuhet? Djali, Shqip jo atë shumë edhe pse kupton shumë, mirë po i din nga i ka rënjët shumë, se unë e kom një pasion dhe histori, se mena dhe me atë pjesë, që s'pohim ndështë në atë temë tani, po djali fletë japonisht, anglisht edhe frëngjisht, se ka studiu literaturën franqeze, për tani punon IT. Këtë e ka ndonë dhe ajtë kane. E ka vizituar ndë njerë Kosovën? Ka qenë, shumë herë ka qenë, po herë në fundit ishte me babin, vetëm babi edhe djali edhe, me eksploru Kosovën, Shqiprin, edhe në Greqi shku, në ato teritore tona. I përqenë Kosovën? I përqenë ma tepër është far kontakti njerëzora, se i kitë familjes, se atje jetë është ndryshë, atje është shumë pak majë. A i komentojmë të foto, i din falë, dhe me qënë se po i shuojmë edhe të tjera ndërkua dhe i shuojmë. Edhe kjo është në Adit, apo ma të rast? Adit, është, po kjo është ma perendimore. Hajde shumë foto tjera dhe i komentojme që në sejmi këto. E kjo është fabrika, kjo fabrika në Kinë, një ndër fabrikat në Taizhou, është afër Shanghai. Është fabrike re, ka që një investim mjafti madhë nga patronet tonë, dhe aty e prodhojmë një ndër produktet më sukseshme që një. Hajde shumë foto tjetër? Është të njëjta? Këto e në mirë. Zërmiki e përmende jeta ma ndryshe. Gjithmonë thuët që një Japoni është jeta ma ndryshe. Pse është ma ndryshe? Te ke lindë këtu, ke shku në Londër, dhe thëtë kush me mirë se jo mund në të rëgëne pëse është ma ndryshe? Po, shpeshe për shkruj shkurt. Është planet tjetër, jo që është ndryshe. Gjërat funksionojnë këtë ndryshe. Si funksionojnë gjërat ndryshe? Si pikë e parë, koha vlerësot jashtëzakonishëm. Nuk ka aty një minutë vënesë, ndoshta që ka dhe sot që edhe si musafir këtu, i tashkësajna erdha ma heret se është tradite jona. Atje nëse vënosh, shansën e dytë se kemo, nëse je në para përgatitë për një takim, vënosh, mo shansë nuk je fare. Kështë që një pika jo, pika dytë është që me dëvërtet qetë, s'ka zhurëm fare,
treni në mëngjes atje është ndoshta një kupe e planifikuar për 100 pasinxher, po i ki 500 brenda. Shtyhen, jon konduktorët e veçantë që të shtyjnë brenda, edhe as kur nuk thotë që del jashtë, që s'ka më vend, jo zguxon. Se meshkuri ka arsye, pse ai po tenton mu shtyjë që të shëdhë mu fund brenda. Edhe ai të ndihmon të shtyjnë që ti me hyn brenda dyert mu mbyll. Po s'ka zhurmë fare. Një miz me hyn brenda në kupe, ati çfarë zhurmë bën aty? Do të thotë që diçka krejt ndryshe. Ka shumë gjëra tjera, shërbimet i ki më të mira të mbot. Në Amerikë dim, shërbime ka të mira, po ti duhesh me pas tolla që me pas shërbime të mira. Në Japoni nuk ka. Po ma parasysh çfarë niveli. Për çfarë shërbime është për shembull? Për çka do? Shërbim në restorant, shërbim në dyqan, shërbim kudo. Mikpritin e kipje, jesë zakonisht mira. Ti me pa vetëm në veshërbim. Shërbimi si bot, si i skanojnë ato farkodat, si i vendosë në shport, krejt me rend, po që se nuk është me rend, i shka ndron pozitën, që të ndetë, ati artë, mbeti, njerë i shdojnë. Êshtë kultur tjetër. Absolutisht. A i shtë e mundur, thëmë, ta gjiroj, po nuk më lojnë, si dhe më shoqja ime, ju, pëse, orë di shka ekstreme. Ishte vështirë për juve një shqiptar nga Kosova, që ka jetuar në për vendet e ndryshme të Evropës, që janë kaotike, të shkojnë në një vend me kaq shumë rregulla, kaq strikt, kaq i qetë në Japoni? Jo, as pak jo. Se kom qenë i tillë, e këto kanë qenë konfliktet e mija me kësë shoqëri, që nga fëmijëria, i kom pas do probleme, nëse mund t'i quaj, është do vështërsia, po jo, edhe plusën e ndështë anë londë që kom qenë, edhe me të vërtet, pasi që shumisën e gjanëme i kom udheqë, unë kom qenë shumë strikt saj për këtë disa gjanave. Ato më kanë ndimu. Mirë po jam ndoshta për do gjanave ma ekstrem se ata vetë dhe quditën si është të mundë. Po jo. Aspa, kjo pjesë nuk është e vështirë, pjesa ma vështirë është komunikimi. Gjuha është barikada ma madhe dhe për ato Japonia endes. E li pas të vështirë me mësu? Jashtë zakoni shumë. One prap këm pysin a fletë japonishtën, nuk mujë me thonë me konfidenci. Po, sepse nuk jam askund në atë aspekt. Për me mësu shkrimin e leximin, spaku të vindë është ta 5 vite, edhe ato studimi theo, është vetëmja gjumë botë që i ka dhe 3 alfabete. A dhe 2 të parat janë me shkonjat e caktura, pa kur futëm në alfabetin e 3, është katakana, hiragana, të në vjen kanji. Kanji rjedhë nga Kina, po ata i kanë ndru kuptimin e gjdo hieroglife. Edhe spaku duhesh me ditë 5.000, që me qenë në një nivel të edukimit. Po, hieroglifet thuët që janë deri në 800. E patëm edhe një djallë nga Kina që të regoj që është gjuha tradicionale, ajo shambull e Kina që është shumë vështirë për me umësu. Që që për atë... Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Kinezishtja është shumë ma letë më mësu, si të mos për ne, si të mos për dikon që e fletë anglishtën. Se gramatikisht e ki njëtim vijim. Japonisht është këtë kundërta. Ti me ndëgju japonesë si përthejnë, është e pa mundë, unë zdi si kanë nerva, se ajdo të me pritë, desa përfundon fjallin, totalisht për më mujtë me ta përthi fjallin. E që ka është ma interesantë, në Japonin nuk kemi për shambull subtitle, subtitulime, po shkon krejt me voice, e ki një pull në televizore prek, edhe ajta përthejnë ty. Ashtë do këtë vështirë, se shumë ma letë të tjeshtë me subtitulime. Shkojnë që atë farë sinkronizimi, sinkronizimi është mjafti komplikum se duesh me prit desa për fundon fjallin. Po më interesanë një gjë tjetër, si rritën fëmijët në Japoni? Sepse pësej se e gjithë kjo tradita, qëtësia, edukata, pritja, gjithë shka është brenda familjes edhe prej moshave treja. Si rritët një fëmijë prej moshave shumë vogla? Nëse ka prind që i mendojnë dhe është ta mi shkollu fëmijë diku, ju sugjeroj Japonia. Vend ma të sigur të mbotë s'ka. Kur nuk e haroj, ka qenë parashkollor, fëmijo në Londër, se djali im ka linë në Londër, po kemi që nga mosha 30-qare në ato farë, parashkëllim që ka për dune. Po gjithë më në makinë, që në shkone mërkët. Një apo një, si kemi shku si pike, po në ka thonë, nuk e sugjerojmë ju asë me ardhë, me marë, asë me silë, fëmijo. Shkojmë vetë, kemi pa fëmijë në autobus, në për trenë, dhe për krejtë, e që është mrekullia zotë, dhe kur si prejkë, gjithë i mrojnë, e kanë atë jetën e vetë, atë sigurinë e vetë, po kjo është vetëm në Japoni, pjesë tjetër e planetit tjetër. Pra të shka njës prej atër, prej pavarësimit, pavarësimit edhe besimit, po mandej dhe respekti.
Respekti ndaj mësuesit. Ajo është diçka. Mësojnë shumë fëmijë atje. Mësojnë, sigurisht, mësojnë, por varet edhe prej shkollës. Unë kam pas fatin që djalin e kam pas shkollën më të vjetër private që mësohet në një sistem perëndimor. E shoqja ka kriju atë, kështu që kur vendosëm me lëviz nga Londra, edhe ajo ishte qëllimi i shoqes le të shkon edhe ai. Po nga ajo shkollë sot i kanë ndoshta aktorët më të suksesshëm në Japoni që rrjedhin nga aty. Një ndërtosh mm. është një shok i djalit tim që është i shok i ngushtë i tij, po do të thonë një shkollë ndryshe. Mm. E më shkuën në shkollat publike që janë sigurisht që janë edhe shumë më strikte, po respekti. Një gjë nëse vetëm lejoni, mësuesi çka do të thonë. Mësuesi është i vetmi profesion që nuk ka nevojë të përkulet as perandori. Vetëm mësuesi. Perandori duhet t'i përkullit mësuesit, se ai është kryesori që t'i sjell gjeneratat e arshme të vendit. Mirë, çfarë pengon kur vjen Kosovë? Më intereson shumë dashuri, e di besoj që është mund të jetë pyetje kështu me që të krijon kështu buzëqeshje, po kur vjen nga një vend që është shumë i përparuar edhe besoj që këtu ki lind, atje e shku, tash prap kthehesh. Çka të lem përshtypje tash kur kthehesh nga atje? Mas shumë ti mu që kam pengon, është që duke jetu atje, i kom su shumë gjana si duen gjërat mu bë me rekull. Edhe nuk është shtirë as pak. Se na mendojmë nga njerë që japonjes që mbi njës, as pak jo. Ata vetëm që i përcjellin ato instrukcione që ti jem. Po këtu fatkesisht edhe instrukcionet nuk përcjellin si duhet. Po kur je me rënë nga këtu, për mua shumë letë me kuptu edhe këtë mentalitet si të vi. Po gjithë mone kom atë i den që ta kishim mujt me bo kështu. Patë kësisht, deri me tani, po si do mos përshamu papa sërtia, është jashtë zakonisht nivelli ullëtu. Edhe qka është interesant, unë jam i specializu me bo foto. Po kur nuk e marat pjesën e bërlogut me foto, disi i iki, po nuk është reale. Se duhet me këshirë pak ma thellë. E tash përshamu e ki token me 30 sa milion. Njës që qërkollojnë brenda ditës aty, po nuk shenë një fije bërlogët asko. Ska ishë. Edhe tash kanë fillu martë, mjaftë edhe nga Kosova, nga Shqipëria dhe turista kanë fillu martë, po fascinonë që është e mundur. Po pse? Sepse ashtu qytetari e mbanë qytetin. Pa shumë e thjesht, apo jo? Shumë e thjesht. Këti kimi gjepat mbushur me bërlogë, di që ka bënë. Thjesht përse hodë dhe në Tokio nuk ndodhën fare. Pra, i mbaj me vete. Në qanë, në gjepë, ato jo. Interesante. Sigurisht edhe ushqimi japonez, është ndër më të famshmit në gjithë botën, pa dyshim, ka vendet të ndryshme që servohet pikrisht ushqimi japonez. Si ishte për ty eksperiencat e viteve të para me ushqimin? Unë në këtë aspekt, po më gjenë kesh në është të më thomë, po nuk jam as pak shqiptar, se shqiptar të kemi do paragjykime saj për këtë ushqimit. Unë jam gurman, ndoshta më i të mërshmi që mund të egzistoj. Edhe gjitha kuzhinat që jadroj. Po, prap të jemi sinqert, me kuzhinën japoneze nuk ka. Se edhe shishme, po edhe shëndetshme. E unë jam fatlum që gjithë shka për rëth me e ka qenë fascinon, që dhe vazhdon tjetë. Qëka të përqenë për ushqimin të ati? Qëre, kur flasim për Japoni, automatikisht me ndonë sushi, sashimi. Japonia i ka diku përmbi 3.000 specialitete. Qa që ka shumë, po sigurisht që ndoshta një ndër specialitete që shumë i veçantë, që shumë pak njërës dinë, është një loj shabu-shabu. Shabu-shabu është specialitet që përgaditet me një enë ku vlonë ujë, futën brenda perime, po tani mishin, që është mishin ma i shtrajti në botë mishin japones, është i prem aqi holë, i e merë atë mish e futë në ujë për 2-3 sekonda, a i si zijet, tani e ki një farloj sosi që e futë. Edhe hanë edhe jo shkrihet në gojë automatikisht. I kemë su grusë, diska nga kuzhina jonë? Qebapët. Ti paramendojnë, gjithë këtë ushqim, unë e si të viktu me njerë me qebapa mellë. Po s'ki ku i krojve, badiava. Po e kemë sudi s'kja, i bëqenë... Sarmat mi mbaron në shoqa, ko përshko dhe qyftet. E qyftet. Po, e në dygjën në 100%. I pëlqej? Absolutisht. Ka arë shpesh në vizit?
Në Kosovë, qëfar i ka bërë përshtypje? Për mirë për keqë? Prapo është lidhja njërzore. Këtu të na e kemi qatë far afinitetit, që jemi shumë mikëfrisa, shumë shoqërushë. Dishka që ju po thoni është edhe në Japonia, po jo, nuk është se janë të ftohtë si vendet që i përmandë më herët? Apo janë gjithë se cili më punë të veta? Mikëfrikjo është jashtë zakonisht e madhe ti si i huaj. Po kështu për shumë familjet, kur vinë, nuk është diçka që ndjekin a shumë. Në është aveq ajo familja te pra afrta, me prind edhe aq. Po na e kemi kusheri, farefese, nëse më lejoni në gjuhën e juaj originali, i laki që i thojma, akreboj, thojmë peje, që ka po divane, që të gje. Po, Japonia ka atë qëtësine vetë. Nuk dojmë fort më lodhë, edhe kur takohem, për shumë, shpesh dikon që është pak maj lakë, zakonisht bërët në për restorane. Nuk është diçka që fëtohë, është tek shtëpia, është traditë. Êshtë pak ma ndryshë se të ne mirë. Po vlasim pak për pasionet tuja, për shqecojmë këto minuta që kemi në fund, për pos punës, për pos loj shmëris, për e them kështu tjetës, mënyrës e jetës që e përmende në këto minuta, ne kalium shumë mirë, bëse edhe publiku. Cilat jenë pasionet juja, zëdri? Pasioni im maj madhi është historia shqiptare. Edhe na drejtim mena, që i hobi, me dekada, sidomos këto vitet e fundin, nga 2011, kemi kriju një web faqe që është mjaftë e njohur tani, kemi qindra mija për cels për çdo dit, im lija dhe kurat 50.000 antar, faqe atyre të Albanian Vintage Photography, edhe ideja ka qenë që për mes fotografive të vjetat të mësojmë për të kaluarën tonë. E kjo është një pasion jemi jashtëzakonisht që i kushoj çdo dit jetës nga viti 2011 në prill, një orë. Fotografan? Jo, fotografoj, po gjej fotet vjetra, edhe detaje për foto, edhe i postoj. Nga gjitha viset shqiptarë? Nga gjitha, unë e mena vetëm me gjitha viset shqiptarë, dhe pse jom nga Peja, Gjakova, që ka për njëmë Prishtina. Unë nuk kom kofi e rajonak të këtë shqiptarë. Ato nuk diskutohet, po e po da fjallin që edhe shqiptarë tonë që kemi në pjavë, në guci, gjitha mbe. Absolutisht, edhe shka është interesant kretë po mësojmë për mes qëtën e fotografive. Edhe besej që është edhe më atraktive, apo jo, duke e po fëtën edhe me mësu për atë vend. Kjo është misioni? Kjo është misioni. Po, flasim pak edhe për kontributin edhe për rëndësin që i keni dhënë Kosovës në gjithë të vite. Pavarësisht se e thamë prej një moshe shumë të reju u larguat nga Kosova, me gjitha të prapë se prapë jeni munduar që të bëni këtë ndërlidhjene e punëve dhe me Kosovën edhe vizitat nuk i keni shumë të ralla. Edhe po flasim për një vend i cili ka 13-14 orë ma aeroplan në largësi. Po, une fillimisht ku shkova në Tokio, befasia më madhe ka qenë që gjdo takim që e kisha, po zgjatja ka qenë një orë. Ashtë tjapin. Po një orë, 50 minuta biset për rëjnë të mija. Folë për Kosovë, Japonesë një shumë kërështarë si popë. Po adi njëherë, dyherë, po e vazhdoj 2 muaj, 3 muaj. Po rego, unë e me nëzipritë që amirë po, prapë. Primarja ka qenë puna për mu, po dikur e pyta një mik të vjeri, taj ka qenë një ekzekutiv i një kompanije jashtë zakonisht madhe japoneze, thash, ka na i sense, po thash, ka është kjo punë, shtu, po vëtëm, po fysim për vendin, po biznes, shka, ta na me qëllim e bojmë. Me qëllim e bojmë, se kemi qef me ditë sa i donë tjerojnë të tuja, nëse se donë vetën, thë ti neve, ku s'mundësh me në dashtë? Oke, me morën vesh, pe asaj ditë, one me do farë flastera trash, se s'ka pas Kosovë në atë kohë, duke mi avizatu, kufit, e krete, si është qështja Kosovës, shqiptarve, edhe lindin pas në pasioni majma, po që ka është me rëndësi, shoqëm ka ndimu, jashtë sakoni shumë, edhe mu pa të bo dora djetë në promovimin e Kosovës, mu shëndru shoqëja mu bu Kosovore, s'disë, mu isha me besu, në 2008, për shamu shkaku i këti pasionit madhë, se u zhita dhe në botën diplomatike, rjetin e kisha shumë të madhë, ambasadori Bosës i Kroacis, mu bu në miqë shumë të mirë, tani u hapë ambasada Shqipëris në 2007, po kryova një rehtë madhë. Në 2008 në shpalë pavarësia Kosovës, ne organizu mune me të shoqin një parti, merë dhe ndikurët 36 ambasador, që nuk ishe kur me një vend, edhe ambasador të shteteve më të fëqishme, Gjermani, Britani i madhe, Danimarë, shka për djone. Pasaj kur edhe jemi shpalë, shtetë ka qenë ma letë bësej, apo? Po, për atë apsirë që u shpalëm, shtetë një organizu që me festu pavarësia në Kosovës, atje, po bërë një fond madhe. Kemi përjetu thelsisht. Në ka që
nëse i kthejmë edhe njerë biznesit të juaj, jeni një biznes që gjithashtu përmëndoni më ushtri edhe në Kosovë. Ajo është qëllimin që ja keni vënë vetës, që të hapni edhe një pikë edhe të ndikoni edhe të ndihmoni sa të pak ekonominë e Kosovës. Sa është e vështirë duke i marë pasysh eksperiencat e kaluara me bo biznes në Kosovë? Në drejtë me thonë, pak është edhe si vështirë për me komentu diçka ma thellë, sepse unë ndoshta nuk kesh edhe aq fatlum sa i përket Kosovës. Se hapa kompaninë në vitin 2019 në nëntor, në janar 2020 filloi pandemia. Mm. Që kanë qenë do plane shumë tjera, po fatkeqësisht planet ndrojnë. Edhe tani çka ndodhi, përpas që neve pandemia na efektoi, po edhe puna e luftës në Ukrainë dhe ajo ndikoi më shumë, po për momentin tash kemi duke bëj, jemi duke shikuar mundësinë me bashkëpunu me ndonjë distributor lokal, që ka është specialiteti jonë, në kursi jemi marrë me shitje direkte, e shpesoj se e kemi gjetë edhe distributor dhe do të vazhdojmë tani me bashkëpunim. Mirë, planet e ju janë përgjithësi për pas hapjes një pike që do ja besoni një distributori këtu, me ndoni që të vini të kthejeni në Kosovë, këtoni këtu, ku esheni, ku esheni vetë. Tash, ndoshta, po bona pak e si arogant, po jo. Jeta ime gjithmonë ka qenë unë me dhonë një ndihmë nga jashtë. Nuk jam unë ai person që... Atje je më i frytshëm, apo atje e kontribuon? Unë jam gjithë ku kudo që jam jashtë, jam më i frytshëm se sa këtu. Po, në përgjithësi, personalisht, kisha pasë shef që ditë të fundit i kaloj, jo këtu ashtë shumë sa në Londër. Londër kom pjesën më të mirë tjetës time, shumë ndina më atje përse londinës e qka do tjetër. Ajo është i vetëmi vend që si më vrija aty, e ndi vetën si në shpi. Sa është interesant, 24 vite tjetër si kom kaluar këtu, po Londra ka qenë e periuda ma sukseshme për mu. Jam për një së këmë qenë, po pajtona, Londra është një për vendeve më të bukra në botë, kërë pajtona me ti që Londra është... Ka një... Ja, po një shteti ma i mirë në botë. Londra është qyteti ma i mirë në botë. Shtu në e përshkruj. Për ja për një kur të vijë me Medianin, mi realizu në një emision, atere muaj me... Po nuk nuk për të shojmë as pak pjesën e jetesës, punës t'juj edhe ato që... Ne ja më rekulluam vetëm prej bisedës, pa të shemë, e u bëm akuma më shumë kurioze. Ta përvojmë atë ushqimin, atë ushqimin që... Lutëm, pjesa kryesore, vizites. Pjesa kryesore. Mirë, saj përket ushqimin shqiptarë, që ka të përqenë, përmende që bapin kështu edhe sarmët, po ki do një pasjen... Unë në drejt me thonë, ndoshta edhe këtë pjesën e gurmanizmit mundona që ma tepëll një promovim i bo. Në dhe në faqin e biznesit në LinkedIn që është, aty jom jashtë zakonisht kompërsial shumë të muaj, dhe shka do që i vendohës e disi po bo një hëndë madhe. Jo vetëm të këshqiptarë që në përbot, po të këtuajt. Mundona, mundona një bukuri, di shka ma ndryshe, një ushqim, edhe pse ndoshta nuk e katë një vedin, ashtë të larë, po është i imi, ushqimi im është edhe me të vërtet shion mirë. Ne, një shqiptarë të kemi si shprej, ushqimi nënës nuk ka kështu pakrasimisht është më i mirë, po që është mirë që ka kuzhina ndryshme edhe është mirë njëri ju, sa të jetojnë pësej sa ma shumë. Absolutisht. Ne ju falenderojmë shumë që ishit pjesë emisionit, shumë suksese me gjitha punët e juaja, nërmarjet e juaja dhe shpesoj t'ju kemi për sëri në studion tonë. Ne galim shumë mirë, shpesoj që ke galu edhe ti. Absolutisht. Falenderojmë. Përka që tani të ndëruar shikues, dhe të shkuputemi për një pikë muzikore, dhe të këthejmë shumë shpejt dhe të flasim për sfidat dhe privilegjet e të qenurit avokat në vendin tonë.